Mirëmëngjesit të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë reaguar edhe njëherë lidhur me vendimin e qeverisë së Kosovës për të mos lejuar referendumin e Serbisë në vendin tonë. Në mbledhjen e Këshillit të Përhershëm të Ministrave të OSBE-s, ambasadori i misionit të SBA-s në OSBE, Michael Carpenter, ka thënë se SBA-ja ka pozicion të qartë sa i përket të drejtës që Kosova si shtet i pavarur të përcaktojë këto kushtet për organizimin e zgjedhjeve të shteteve të tjera në territorin e saj. Le të jemi të qartë për pozicionin e SBA-s mbi të drejtat e Kosovës që si një shtet sovran dhe i pavarur të përcaktoj kushtet përmes të cilave zgjedhjet e shteteve të tjera të zhvillohen në territorin e saj. Ne shpresuam që qeveria e Kosovës do të vazhdonte praktikën e mëhershme të lejimit të OSBE-s për të mbledhur fletvotimet e votuesve me të drejtë vote që jetojnë në Kosovë, por zgjo dhe që të mos ta bëjnë këtë, ka thënë ambasadori i OSBE-s. Ndërko, Ministri a punëve të jashtme Donika Gërvala është pritur në Athin nga homologu grek Nikos Dendias. Gjatë vizitës zyrtare, krye diplomatia Gërvala ka deklaruar se njoja dhe respektimi pavarësisë Kosovës nga të gjithantarët e bashkimit evropian përfshir Greqin do të ishte një lëvizje guximshme për stabilitetin në rajon dhe më gjerë. Homologu grek Nikos Dendias ka potencuar se perspektiva evropiane është e vetmi alternativ për Ballkanin Perëndimor. Njoja dhe respektimi i pavarësisë së Kosovës nga të gjithë anëtarët e Bashkimit Evropian përfshi Greqinë do të mundësonte hapjen e një dinamike të re në zgjidhjen e problemeve afatgjate në Ballkan, ka thënë pas takimit me homologun e saj në Athinë, krye diplomatja Donika Gërvala. Krye diplomati grek Nikos Dendias, në anën tjetër, në një konferencë për media pas takimit, ka potencuar se perspektiva evropiane është e vetmi alternativë për Ballkanin Perëndimor. Kthimi në të kaluara në Osmane të shekullit të 19 nuk është një opsion për Ballkanin Perëndimor. Ballkani Perëndimor duhet të shikojë nga e ardhmja e jo nga e kaluara. Perspektiva e vendeve të Ballkanit Perëndimor është perspektivë që ka vetëm një rrugë, e cila është Evropa. Mbrojtja e parimeve dhe vlerave si demokracia, shteti ligjor, mbrojtja e të drejtave të njeriut, duhet të jenë busull politike, ekonomike dhe kulturore për vendet e Ballkanit. Në takim mes dy diplomatëve është diskutuar edhe për fushën e energjisë, ku mësohet se Dendias ka thënë se dëshira e Greqisë është që Ballkani Perëndimor të jetë i lidhur përmes gazsjellësit transadriatik. Ndërkaq Gërvala ka thënë se Kosova është në kontakt me Mesht për opsionet e tranzicionit energjetik dhe se Prishtina zyrtare do të vazhdojë të jetë në kontakt të ngushtë me Greqinë dhe do të njoftojë këtë fundit për vendimet e Kosovës në këtë fushë. Në kuadër të vizitës zyrtare në Greqi, ministri Gërvala është takuar edhe me përfaqësues të komunitetit biznesor grek nën organizimin e forumit ekonomik Delphi. Në fokus të këtij takimit, ministri Gërvala kishte prezantuar ofertën e Kosovës për investime të huaja direkte. Sot shënohet 16 vjetori i vdekjes presidentit të Kosovës dhe themeluesit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ibrahim Rugova. Rugova ishte presidenti i parë i Kosovës dhe udhëheci paqësor i Rrugës së Kosovës për liri e pavarësi, duke shërbyer në vitet 1992-2000 dhe përsëri në vitet 2002-2006. Ai ndroi jetë më 21 janar të vitit 2006 dhe u varros me nderime të larta shtetërore. Sot, në përvjetorin e 16 të vdekjes së tij, do të bëhen homazhe tek varri në Velanisi dhe do të mbahet edhe një akademi përkujtimore. Vazhdojmë me lajme të tjera. Një person infektuar me COVID-19 ka ndruar jetë brenda 24 orëve të fundit, derisa në po këtë kohë janë regjistruar edhe 2708 raste të reja të infekcionit. Mirë po, gjendje stabile për raportohet aktualisht në klinikën infektive, edhe pse drejtues të saj nuk përjashtojnë mundësin që klinika të mbingarkohet për shkak të numrit të lartë të personave të infektuar me virus. Ndërko, Ministri i Shëndetësisë ka deklaruar se është duke u shqyrtuar ashpërsimi i masave anti-Covid. Ndërkohë, debati i nxehtë është zhvilluar dje në Kuvendin e Kosovës në lidhje me paralajmërimet për shtrëngtimin e energjisë elektrike.
Aty u propozua rezolut për parandalimin e ngritjes së çmimeve të të gjitha produkte dhe jo vetëm energjisë elektrike. Por pas më shumë se 5 orë debat, rezoluta nuk u miratua, pasi që mori vetëm 22 vota për asnjë kundër dhe 49 abstenime. Partitë opozitare kanë paralajmëruar thirrjen edhe të një seance tjetër të jashtëzakonshme për krizën me energjinë elektrike, ndërsa Kuvendi i Kosovës vazhdon sot sërish seancën me pikat e mbetura të rendit të ditës. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë mirëpafshim.